I thash, kur më ftun për emision, thash, sot, thanë 10 e 4, ja, thash, faleminderit shumë, unë nuk muj, thash, me ardhë, ju mbrami, e o kry. Për mbrami, mos na ndro. Ja, më mbra. Unë veç po ta marrë me pijama, për të kallë drejt, atë se vonë, qysh më na i shlirë. Çu të rrim. Për ka po bën ti, Po, po, e po të rrim. përcjellëm ka pak, jo ka shumë. Kështu që për kampionat me fol diçka ma shumë. Veç Ka bën tifo? Ke një ekip të preferuar? Unë ekipin e preferuar e prej i vogël e kom pas ekipin e Francës. E kom dash shumë. Po tasht, tash se kam hiq, asnjë Po ekip. tash duhet ta duash më shumë. Marokën e kom pas të lujtë, e pash pëlqej pak, po se mendoj që është diçka të ekipet e mëdha që mund me pas diçka ma shumë. Po luajnë mirë. Po, po luajnë mirë. Po, ka treguar shumë lojë kualitative deri tani. Qatë lojë e kom pa, për që të me fol pak. Prof, si pas kanë gja Bobit Butrinti hiq në këtë dashurinë për futbollin. Në ato të cilën po shprehet. Ja, Butrinti e ka dash.